Transporti detar i mallrave dhe i njerëzve drejt Italis tashmë do të ketë një linjë të re, Brindisi Shëngjin. Tragedi i parë mbërriti rreth orës 8 të mëngjesit të së dielës, ndërkohë që kjo linjë do të operojë 2 ditë në javë. Në inaugurimin e këtij shërbimi morën pjesë kreu i kuvendit Ilir Meta dhe ministri i transporteve dhe infrastrukturës Edmond Haxhinasto. Sipas ministrit, synimi është shtimi i përpunimit të mallrave nga 250.000 tonë në 1 milion tonë në vit. Investimet e kryera në thellimin e basenit prej rreth 1.6 milion dollarësh, investimet e tjera për hyrjen e portit apo për infrastrukturë tjetër në shtetëse të portit kanë bërë që këtë vit fillohet me një rritje të jashtëzakonshme të volumit përpunimit të mallrave. Aktualisht jemi diku tek vlera 250.000 tonëve në vit, por jam i bindur që mundësitë e këtij porti janë përshkuar deri në 1 milion tonë mallra përpunim në vit. Ndërkohë për kreun e kuvendit Ilir Meta, investimet në këtë port do të ndikojnë në rritjen e punësimit. Kryetari i kuvendit ripërsëriti faktin se shumë shpejt do të bëhet edhe inaugurimi i portit të jahteve. Shumë shpejt ne do të jemi dëshmitar të një inaugurimi tjetër të realizimit së shpejti të portit turistik të jahteve, investim prej 5 milion eurosh që do të bëjë Shëngjinin mjaft atraktiv për turistët e huaj. Linja Brindisi Shëngjin i rikthehet qytetarëve pas një ndërprerje 5 vjeçare. Ky shërbim pritet që të lehtësojë transportin e mallrave dhe të udhëtarëve jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga Kosova.